që së bashku me lindën e trojmë me kënaqësi në nderim të vlerave dhe të traditës ripërtrirë të muajit të shenjtë të Ramazanit. Sofra e iftarit është e vetmja sofër në të cilën je edhe shtrues, edhe i shtruar, edhe zot shtëpi edhe mik, i ftuar edhe i lirë mes të njohurish, edhe i lidhur me të panjohurit rreth. Je ti që mbledh apo mblidhesh, por është diçka si prane që bashkon. Zoti, Allahu, universi, a më thjesht me fjalët e Kantit, yjësia e qejve mbi mua, ligji moral brenda meje. Këto dy botë piktakohen në sofrën e iftarit. Dhe pikërisht kjo është dhe arsyeja pse qoftë edhe ateisti më i madh po u mblodh rreth asaj sofre, e ka të pamundur të mos mendojë qoftë dhe për një çast mbi vogëlsinë e vet nën yjësinë e madhe. Rreth kësaj sofre ligji i padukshëm që jeton brenda çdo qenie njerëzore, ligji që na thotë se tjetri nuk është një huaj, po një fqinj, një bashkëtar, një grimc e ngjashme për kohësie në të njëjtin qiell, merr në zotrim territore të caktuara të mendjes dhe të shpirtit. Të vogla apo të mëdha, po i merr dhe bëhet i dukshëm për vetdijen, për këdo mblidhet rreth sofrës së iftarit. Agjërimi mëson njeriu durimin e vetvetes dhe rrugën e zbutjes së paraardhësit të vet të parë, shpellarit që ka brenda vetes. Ndërsa çasti i uljes në sofrën e iftarit bashkon fundin e urisë së trupit me pikërisht ligjin moral brenda qenies njeriut, përmes bukës së ndarë mes njerëzve. Ai çast bëhet dinjiteti që rritet kur buka ndahet mes të tëra duarve dhe bëhet ora që nuk ndahet mes rrugëve të ndryshme të jetës, prej nga vijnë ata që mblidhen rreth sofrës. Si kjo sofër sonte, besimet ndryshme, profesionet ndryshme, brezat ndryshëm, njerëz që vijnë edhe nga vende të ndryshme, që luten në mënyra të ndryshme, ose nuk luten fare, po ulen bashk, sepse ndryshe nga të tëra tryezat, ku njerëzit ulen dreka, tarka nëpër Shqipëri, për të ngrënë dhe për të pirë së bashku, kjo iftarit ka një dritë ku ndërthuren qetësisht drita jashtme sipër nesh, nga të brëndshmen në secilin prej nesh. Në atë dritën mbi ne, yjësinë e qijeve kantian, qeniet njerëzore ndërtojnë ishuj të vegjël vllazërie, të mbjellë me misira dhe njohje, të banuar në piktakime, tryeza çmalljesh apo mbledhjesh, mjedise festash apo ngushëllimesh, ishuj të rrethuar nga përkohësia e jetëve tona dhe të mbrojtur jo vetëm përmes ligjeve të shkruara të bashkëtesës mes njerëzve, por dhe përmes ligjit moral në zemrën e gjithkujt prej nesh. Por në një ditë si kjo, mbledhur në sofrën e një tjetër fundite të muajit Ramazanit, është e pashmangshme edhe ndërmendja për ishujt e konfliktit dhe të armiqësive që gjithashtu njerëzit i krijojnë, duke i dhënë anës tyre monopolin e të vërtetës dhe anës tjetrit trajtën e shënjestrës, duke i lënë frikës nga tjetri vendin e besimit tek tjetri, duke i dhënë identitetit rolin e armës dhe urrejtjes kodet e arsyes. Kështu rrugët dhe kanalet e komunikimit mes njerëzve kthehen në shtigje sherri dhe në vija helmi,
ndërsa urat mes të ndryshmëve në besime, në etnin, kultura, në zakone, në gjuhë ndrohen në vend luftime me shoqin. O njerëz, ne ju krijuam nga një mashkull dhe një femër dhe ju bëm popull e fise që ju të njiheni me njëri tjetrin, shkruhet në Kur'an. Jo që të kemi frikë nga njëri tjetri, jo që të luftojmë me njëri tjetrin, por që të njihemi dhe të afrohemi me njëri tjetrin. Kjo është thirrja e qetë që mban mbledhur në fakt sofrën e iftarit, ku dyshimin e merr vendi i mirëkuptimit, ndryshimi mes nesh bëhet vlerë brenda nesh, dallimet theksohen sepse na bie më shumë në sy që ky agjeron, ky s'agjeron, ky vjen nga andej, ky vjen nga këtej, por në fakt konflikti tretet. Dhe trasësh iftar për, siç është në rastin tim, privilegjin e funksionit, është thjesht paktën një herë të vetme në kalendarin vjetor në mes. Dhe këtë herë që ky iftar vjen pas publikimit të sofrës hënës, librit me reflektimet e iftarëve të dëriktueshëm, i cili do rindrit nga shtysa e disa miqve besimtar apo studiues të Islamit, ky çast i mesit mua mu bë këtë herë edhe më i mirëseardhur, ndërkohë që jashtë këtyre mureve ekstremet janë më larg se zakonisht. Kjo ndjesi e distancës së rritur mes ekstremeve më kujtoi një episod të historisë mesjetare, një betejë anglo-franceze e shekullit 14, gjatë cilës princi trashëgimtar ishte 14 vjeç, shikonte teatrin mbretin e Francës që luftonte me shpatën zhveshur dhe i thriste atë ruaju djathtas, atë ruaju majtas. Dhe distanca e rritur mes ekstremeve nuk lidhet në këtë rast edhe aq me atë që ndodh në kazanin e politikës shqiptare, ku ekstremet kanë qenë në fakt edhe më të mosozotshme se sa shfaqen sot, po me atë që ndodh në të gjithë me xhelisin e jetës sonë, e jetës së ishujve që përmenda më lart, ku ekstremet vetëm largohen. Për shembull, një kartolinë e cila 100 vjet e kusur më parë, atëre kur dhe ka dalë në qarkullim dhe kur thuaj se kinse Shqipëria ishte një vend analfabetësh dhe obskurantistësh, nuk ka bërë ndonjë bujë dhe nuk ka ngjallur asnjë lloj lebetie. Sot në Shqipërinë e vitit 2026, kur unë zgjodha ta ktheja atë kartolinë në kopertinën e sofrës hënës, kaq mjaftoi që unë vetë kthehesha nga kanalet dhe portalet e komunikimit në djallin që përqesh Islamin, ndërkohë që iftaret e shtruara u kthyen në instrumenta të kryeministrit për të prishur dinin dhe për të nëpërkëmbur imanin. I shenjti Kur'an fton në dëgjes duke pirur o ju që keni besuar, kush e di se cili sysh është më i mirë se tjetri. Mos denigroni dhe mos fyeni me fjalë njëri tjetrin. E vërteta është se ky iftar, sikundër të gjithë ata që e kanë paraprirë, është një nevojë as pak politike, të cilën unë e gjej gjithnjë e më shumë me vend, në përputhje pikërisht me imazhin e asaj kartoline sa të vjetër aq dhe tre, ku përfaqësuesit e të gjitha feve shohin nga i njëjti Zot dhe ku fjalët thonë se fetë janë ndaras njëra prej tjetrës, duhet na bashkojnë në të njëjtën rrugë, sepse jemi shqiptarë që të gjithë. Dhe po ashtu unë e gjej atë kartolinë
në përputhje edhe me parimet që lëvdon vetë Islami, por për hir të vërtetës edhe çdo religjion tjetër. Iftari është një ushtrim i bukur edukate sociale, është një praktik mirësie dhe ndrojtje ku zemrata, akmarrja, ndëshkimi mbeten jashtë derës, së bashku me ekstremet, dhe ku përkujdesja për të mos e lënduar sofrën me fjalë pa vend vjen shumë afër gjithë secilit. O Daud, të bëm halif në tokë, gjyko pra në panshmëri të plotë e mos ndiq pasionin, për ndryshe pasioni do të largojë nga shtegu i Allahut, thuhet në Kur'an. Me këtë paralajmërim për esëllim kuptim plot, i cili dikur ju drejtua dhe diktua mbretit të mbretërve, dhe që sot kumbon edhe më shumë për më besimtarin e besimtarve, unë uroj që t'ju pranohet agjërimi, t'i dëgjohen dhe t'i pëlqehen lutjet çdo agjëruesi që është këtu i pranishëm, ndërkohë që çdo kujt tjetër i ftuar këtu sonte, besimtar apo jo, shqiptar apo jo, i uroj edhe në emër të lindës që të ketë gjithçka meriton për vete dhe për të dashurit e vet. Dhe duke qenë se ky iftar është i pari i këtij mandatit katërt, në detyrën që ma jep privilegjin që t'ju ftoj këtu së bashku me lindën, ndërkohë që ky mandat unë dua të jetë i fundit i një kryeministri të Shqipërisë jashtë shtëpisë së Evropës së Bashkuar, dua që me lejen tuaj ta mbyll me një detaj që mua ma hieshon optimizmin tim për Shqipërinë. Për herë të parë në 3 dekada, Ramazani dhe Krishtlindja do të takohen në vitin 2030. Prandaj, duke ulur siparin e fjalës sime, unë dua të shpreh sot një mirënjohje të madhe të me gjithë zëmërt muslimanëve shqiptarë, për ato që janë dhe duke i uruar të kenë çdo të mirë për të cilën luten, dua të uroj që të jenë në jetë jetëve shumica që gjithmonë kanë qenë gjermësot. Shëmbëltyrë e gjallë e të vërtetës së madhe të Shqipërisë, ku besimi nuk është një vijë që ndan, por një sofër që bashkon. Dhe ku Islami, njësoj si Krishtrimi, e thret Europën në krye të sofrës. Shumë faleminderit.
Mm-hmm.